ishte pranver, një ditë maji në vitin 1927, kur u ndal një melodi. Në përsallat modeste të Radio Tiranës u shua zëri brillant, kanë arrestuar sopranon, përshpëritej në nëzë, frikë dhe trishtim ngërthyër bashkë, në fityrat e djembe e vajzave artist. Sigurimi shtetit po kontrollon të arkivat, shoqëruar me ulërima, të shuhet zëri saj, të mos mbetet asnjë shenjë, sepse ishte zëri armiku të popullit, ishte zëri Merita Sokolit. Vajzës korçare gjivinte nga auditorët e Akademisë Nacionale të Santa Cecilias në Rom. Atje kishte studiuar e kishte spikatur si soprano me zët rall. Në prato auditor, ku studionte edhe Ennio Morricone, ku studionte u formuan si artist me famë botërore, Beniamino Gigli, Maria Sigara, Franco Donatoni, por edhe Prent Jakova. Fati Meritës do t'ishte krejt ndryshëm nga kolegët e saj të Akademisë Santa Cecilia. Do t'ishte ndryshëm, jo vetëm për faktin se Shqipëria nuk mund të krahasohej me Italinë asaj kohe, edhe jo vetëm se i përket artit. Por Fati Meritës do t'ishte ndryshëm, për faktin pse se do t'i ndalej kënga do të përfundonte pas sekurave të burgut, pa bërë asnjë fajl. Me 16 maj të vitit 1927, Merita u arrestua për të dënuar me 5 vit të burg si armike pushtetit popullar. Në qytetin e Korçës nuk do të dëgjohej kurrë më kënga e saj. Në Radio Tirana gjithashtu nuk do të ishte më as ajo e as kënga e saj. Nuk do të shfaqej më në sheshgjirime atje ku kishte qenë para grua shqiptare, në të parin film shqiptar, për spikator edhe si aktore. Merita Sokoli ishte yll që u shua dhe ishte vetëm 14 vjeç kur nisi të këndonte në skenat shqiptare. Këndoi në skenat e Tiranës së Korçës. Ajo shoqërohej në piano nga muzikantë e njohur të asaj kohe, pianistët Pjetër Dungu e Tonin Guraziu. Në vitin 1939, Merita nisi studimet në Itali, në Akademinë Nacionale të Santa Cecilia në Rom, institucion në cilin ka studiuar edhe emra të tjerë të njohur, të huaj dhe shqiptar. Studimet e saj përfunduan në gusht të vitit 1944, me pedagogun Riccardo Stracati. E sa po këthyër nga Roma, në vitin 1924, Merita Sokoli nisi të këndonte në Radio Tirana, se bashku me soprano Tefta Tashko, Marie Kraja, por edhe Viktor Gjaçkën. Në vitin 1925, nisi të aktivizohet edhe në teatrin popullor. Atje gjeti dashamirësinë e artistëve të mëdhej, Naim Frashëri, Lazer Filipi, Prokop Mima, Liza Vorfi. Merita kishte një përvojë të rëndësishme si aktore, sepse kishte qenë aktore në filmin e parë shqiptar, që titullohej Takim në Liqen. Ishte në rol protagonisti, së bashku me Kristaqi Antoniu, në filmin e parë shqiptar me metrazh të shkurtër. Gjirimet u realizuan në Shkodër dhe në manastirin e Shënaumit në Pogradec, në vitin 1922. Filmi u shfaq vetëm një herë, në Itali. Një fotografi nga sheshi i gjirimeve vjen si kontribut i birit Merita Sokoli, Diti Tezha. Ai ruan si një ndër gjërat më të rëndësishme fotografinë e nënës tij, aktori e parë shqiptare. Në maj të vitit 1927, Merita Sokoli dhe i fejuar i saj Tika Tezha u arrestuan të akuzuar për agitacion e propagandë kundër pushtetit popullor. Ia dhe proces verbal i sigurimit shtetit. Merita Sokoli e bie Ramadanit dhe Kjerimes, vjeç 23, lindur në Korçë dhe banuese në Tiranë, në lagje në Abdullabej, rruga Dajti, numër 277. Me profesion këngëtare, me arsim të lartë, ka kryer studimet në Romë. Gjatë kohës së okupacionit, u ka marrë pjesë në ballin kombëtar ose me legalitetit. Me shtetësi shqiptare, në gjendje ekonomike jo të mirë, nuk ka njeri të arratisur, ka të burgosur të fejuarin e saj, të burgosur ka edhe të vëllan e saj, e pa dënuar ndonjëherë, e arrestuar në datën 16/5/1927. Pasi u këndua akuza e prokurorit, e pandehura u morë në pyetje. Merita Sokoli tha, akuzën që mbëhet e pranoj pjesërisht. Unë nuk kam qenë në ndonjë lidhje me të misionit anglesë, nuk kam pasur lidhje me Nexhmi dhe Tarakun. Mbi përgjigjen e prokurorit, e pandehura tha, unë pranoj atë që kam bërë, unë prej Amerikanëve kam johur Thomas Stefane, me të nuk kam pasur lidhje, kam shkuar dy herë në UNRWA për të marrë qirat e shtëpive. Proces verbali nuk e pranoj, nuk është e vërtet që unë të kem qenë spioni. E pandehura mohon që t'ju përgjigjet pyetjeve të kryetarit. Unë pranoj se kam folur kundra pushtetit popullor. Ishte kjo akuze vetme që Merita Sokoli pranoj,
kur u përball me agresinë e sigurimit të shtetit. Në maj të vitit 1947, edhe pse pafajshme, Merita Sokoli u dënua me 5 vite burg. Torturat dhe mundimet në burgjet e diktaturës i kaloi së bashku me zonjat Sabiha Kasimati, Rita Koçi, Musine Kokalari, Diti Biçaku e tjerë. Pasi u lirua nga burgu, Merita Sokoli dhe bashkëshorti saj, Tika Tezha, u internua në Kavaj. Të merri i burgut dëbimeve dhe internimeve e shoqëruan tërë jetën së bashku me shoqin dhe djalin e vetëm. Ka jetuar në Kavaj, ku nderohej nga të gjithë njerëzit e mirë të qytetit deri në vitin 1993 dhe pastaj emigroi në Amerikë me të birin dhe familjen e tij. Unë nga bashkëjetesa 21 vjeçare me të nuk më del nga mendja tronditja që psonte sa herë që dëgjonte zhurmën e makinës së ndalur poshtë shtëpisë, zhurmë e cila bënte gjithmonë të rijetonte momentin e arrestimit. Vdiq në 4 nëntor 2007, ku ndroi jetë smur nga kanceri i mushkërisë. Merita ishte një talent i rrallë, një birbir i lindur, një yll i artit shqiptar, por i komunizmi nuk e la kurrë të shkëlqente dhe e shuajti që në hapat e parë, duke coptuar jetën e saj dhe dëmtuar rënd artin shqiptar. Kështu rrëfen Dorieta Donato, familjare Merita Sokolit. Pak muaj më parë, Merita Sokoli Tezha u shpall qytetarin Derja Kavajs, ishte shkrimi autores Lulieta Progni, publikuar nga Kujto.pikal. Dhe është pikërisht Kujto.pikal duke përgatitur një dokumentar që kushtohet jetës saj artistike dhe kalvarit të vuajtje dhe gjatë diktaturës komuniste. Për të rrëfyer ato tmerre, smjaftojnë letrat e pakta në arkivin e shtetit. Duhet i përjetosh ato dhimbje fizike e shpirtërore që të bëjnë të besueshme. Dramat e artistëve shqiptar kanë qenë të shumta. Unë do ju sjell disa fragmente interesante të autorit Skifter Kalliçi, publikuar nga sot.com. Sigurimi i shtetit i krijonte vetë armiqtë e klasave. Në librin Jeta ime, Ramis Alia shkruan: "Në luftën e sigurimit ndaj kundërshtarëve të regjimit, ka ndodhur që bashkë me të Thatin të Digje dhe Jomi, viktimat e represionit kanë qenë edhe njerëz të pafajshëm." Sipas mendimit tim, fakti që sigurimi i shtetit ishte organizmi mbyllur dhe imbuluar nga sekreti, u ka dhënë drejtuesve të tij mundësinë që ta buzojnë me detyrën dhe të thyejnë ligjet e shtetit. Nuk dihet nëse Ramis Alia ka opinione plotësisht të vërteta rreth sigurimit të shtetit, që sollën pasojë aq tragjike për shqiptarët dhe vetë Shqipërinë. A ka arritur të krijojë në ndërgjegjen e tij në vitin 2010, kur ka shkruar librin Jeta ime, ose të paktën pas vitit 1960? Kur si shefi propagandës dhe kulturës Komitetin Qendror u ndodh shumë pranë Enver Hoxhës, sa si çdo të shohim poshtë në këto kujtime, i ka rastisur të takohej me të edhe për ditë në zyrën e tij. Ka mendimin që ai ka ditur që atëherë se çpërfaqësonte sigurimi i shtetit dhe ka heshtur, pra nuk ka pasur kurrë guximin qytetar që t'ia shprehte opinionet e tij Enver Hoxhës. Ashtu si që shprehet në këtë libër, arsyeja është shumë e thjeshtë. Ai do ta kishte psuar si armik i partisë, sepse pas ngjarjeve të festivalit 11 të këngës në Radio Televizionin Shqiptar në vitin 1972, duhej të ishte cilësuar i tillë, sepse në këtë mënyrë do të hidhte dyshime mbi sistemin komunist e stalinist shqiptar, të bazuar në të ashtu quajturën diktaturë të proletariatit. Garancia e cilës ishte pikërisht ky sigurim, që zbatonte me ashpërsi dhe fanatizëm udhëzimet e vetë Enver Hoxhës, janë të vërteta të hidhura që s'duhet i harrojmë. Faleminderit.